Unë votova i dhash vetes një shans. Është zëri, shansim, ndaj po shkoj të votoj. Ne votuam, sepse kemi nevoj për një shans. Unë po votoj, sepse ky është shansi im. Një shans për ty, është një shans për të gjithë. Më 25 qershor, një shans për të gjithë. Voto numri 1, voto LSI.